Pacientët në spitalin e Laçit kanë prezantuar një situatë të vështirë me të cilët përballen në këtë institucion. Përpara deputetes së Partisë Demokratike për qarkun e Lezhës Albina Deda, e cila inspektoi këtë institucion. Pacientët thonë se ka mungesë medikamentesh, kushte as pak të përshtatshme dhe autoambulancat nuk janë në dispozicion të tyre. Shërbimi im mirë për infermier, po ilaçet duhet me bleve s'ka ata ilaçe. Kam një rëthemik, kam sa kanë shku, sa kosto kanë pasur. Por pardje, shtruhet 85,000 lekë. Për 2 ditë 85,000 lekë. Për deputeten demokrate, gjendja në spitalin e Kurbinit është shumë e vështirë dhe shëndetësia falas nuk ekziston. Në Kurbin të gjithë pacientët në spitalin, aktualisht në spitalin e Kurbinit, sot që jam unë këtu, i blejnë antibiotikët. Në urgjencë mungojnë gjërat më elementare, mungojnë serumet. Deputetja Albina Deda tha se spitali i Laçit duhet të shërbejë 90,000 banorëve të Kurbinit, por në gjendjen që është nuk jep shërbim as sa poliklinika.